Në historinë e shtetit shqiptar nuk ishte ndodhur më parë si në rastin e bashkisë Himar që në një periudhë më pak se një vit të ketë në burg kryetarin e zgjedhur dhe atë në detyrë njëkohësisht. Me arrestimin e Jorg Gogoros, posti i kryebashkiakut të Himarës mbetet de facto vakant, ndërsa rebursi ligjor bëhet edhe më i komplikuar se çdo të ndodh. Me sa lexojmë nga ligji, ligji është pak i paqartë në këtë moment, sepse siç e tham, kemi dy të panjohura, nuk kemi më në momentin vetëm kur është ndaluar kryetari i bashkisë apo është arrestuar kryetari i bashkisë, tu flasim për kryetarin e bashkisë në detyrë. Por çfarë parashikon ligji për vetë qeverisjen vendore? Zgjidhja më e mirë do të ishte ajo e zgjedhjeve të parakoshme, por për këtë do duhet pritur një vendim i formës së prerë nga apeli i GKK-u për Fredi Belerin. Deri atëherë, Jorg Gogoro, edhe pse në burg mbetet kryetar në detyrë i bashkisë Himar, ndërsa situatën do të mund ta ndryshonte një dorëheqje e Goros ose nëse qeveria vendos shkarkimin e tij. Nëse do të kishim një vendim të tillë i cili të mos ankimohej në kushtetuese nga Goro, atëherë pozicioni i kryebashkiakut në Himar do të mbetej edhe ligjërisht vakant. Propozimi për shkarkim mund të vijë edhe nga prefekti i Vlorës, Vangel Tavo, i emëruar nga qeveria vetëm pak ditë më parë dhe i përmendur gjerësisht si një emër i mundshëm për të kandiduar për bashkinë e Himarës. Kjo do të jepte të drejtën këshillit bashkiak që bazuar në pikën 5 të nenit 61 të ligjit për qeverisjen vendore, të komandonte si kryetar në detyrë të bashkisë, përkohësisht një prej së vendës kryetarëve të bashkisë Himar. Në këtë rast, Partia Socialiste ka 13 vota në këshill, përkundrejt 8 votave të koalicionit opozitar, pra majoranca do të zgjidhte e vetme. Me përfundimin para kohet e mandatit të kryetarit të bashkisë, si pas këti neni, deri në zgjedhjen e kryetarit të ri, funksionet e tij i kryen zëvendës kryetari i bashkisë. Në rastet kur ka më shumë se një zëvendës kryetar bashkie, këshilli përkatës me shumicën e votave të numrit të përgjithshëm të antarëve të tij, cakton një nga zëvendës kryetare të kryejnë funksionet e kryetarit deri në zgjedhjen e kryetarit të ri. Por për juristin Redi Ramaj, këshilli bashkiak do duhet të bënte një zgjedhje tjetër. Për EPTV ai thotë se në frymën e ligjit, zgjidhja më e mirë do të ishte një antar i këshillit bashkiak si kryetar në detyrë. Por do të ishte më e drejtë që të zëvendësohej me një antar të këshillit bashkiak, pasi këshilli bashkiak është organi i cili është zgjedhur sipas vullnetit të votuesve në zgjedhjet e fundit. Është e vështirë që ta komandoj bashkinë ose ta drejtoj bashkinë e Himarës një nën kryetar i cili tani tashmë nuk ka as funksionin e ish nën kryetarit apo nuk ka as legitimitet për të vazhduar drejtimin e bashkisë Himar. Paradoksal ishte edhe vetë drejtimi i bashkisë nga Zoti Goro. Kryebashkiaku në detyrë i Himarës, Jorg Gogoro, i cili u arrestua të shtunën me kërkesë të prokurorisë posaçme, do të dalë të martën para GKK, ku do t'i verifikohet masa e sigurisë dhe do të merret në pyetje për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës, Fredi Beleri, ndodhet në burg që prej 12 maj 2023, ndërsa gjykata e posaçme vendosi më 5 mars dënimin me 2 vite burg për të si shpallur fajtor për blerje votash.